Kryeministri Edi Rama nga fëltoria kuvendit duke u ndalur të rezoluta e paraqitur nga opozita për Kosovën, nuk u kursye me Rama tha se si ishte momenti i tij për të thënë troç gjërat që mendon për Kosovën. Ndërsa shtoi se propaganda e opozitës nga ai që e cilsoi si planetin Ongrada ka lëshuar sipas tim bete toksike në ajër, Sot jemi ftuar një municion me debat nisur nga një draft rezolute depozituar në Kuvendin e Shqipërisë që doli nga njëjti ogjak i tymit patriotik. Fill pa rezolutës së Kosovës, për një vrasje tragjike të policit afrim Bunjaku nga një grup kriminal serb, Kuvendi i Kosovës është vetëm një në një të drejtën e saj, por të miratoj rezoluta të kësaj natyre që i drejton fuqive ndërkombëtare. Po Kuvendi i Shqipërisë, vendet anëtare të NATO-s, vendet kandidate që negocionojnë antarësimin në BE, që ka ulsën të gjitha rrugën e komunikimit, ambasadorët e veta ku të drejtuan një rezolutë si ajo që u propozua, cila parlamentet e vendeve antarë të NATO-s apo kandidatet të BE-s miratojnë rezolutat të tilla, drejtuar botës për organizat të komunitetit euroatlantik cili është qëllimi një njësme të tilë prej audiencave, draft rezolutat të tila shfaqen si propagandë këndër qeverive dhe her këndër viktimeve të Miloševiqit.